Duma, sot do marrim qytetarët në intervistë. Një pyetje shumë e shkurtër. A duhet ta hapim TikTokun? E para do pyesim qytetar që është i ulur këtu me biçikletë. Zotri, si jeni, mirë? Një pyetje shumë të shkurtër. Sa dush. Mendon ti që mund ta hapim përsëri TikTokun? TikToku më duket se o i hapë burr. Është i hap? Po për zonë TikTok isha. Jo, që ta hapim pa VPN po them unë. Nëse se duhet hapë burr. Do të hap, ë? Mendojmë që Me po. sa gjëra Ja pra që po. Japim një okay, për sot morëm një votë që do ta hapim Ti po TikTokun. më pyet mua, çfarë mendimi ke vetë? Unë mendoj që duhet ta hapim. Si mos ta kesh. Ja vlen. Ti ke jetuar në Berlin apo sa? Po, dhe Berlin, e di ke shumë mirë, respekte, Po, me i vën kena ne. respekte. Ja pra, si e kishe emrin edhe herë? Gisel. Isel. Zom Isel, respekte. Po i moti zot. Hajde se kemi një tufë zezak ashtu. Okay, good evening. How are you guys? Can I make one interview with you guys? Just one small things. In Albania it's where you from? Just where you from? Where you from? Jamaica. Oh, I like Jamaica. All Jamaica, huh? Okay. What do you think about TikTok? It's closed in Albania. Can we open again? We don't really care. We like to open, yes or no? Just yes or no. Don't take our. Okay, don't worry. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ciao. Have a good night. Tjetër. Hello, how are you? Fine. Where are you from? Turkey. Turkey? Uh-huh. Oh, çok güzel. What's your name? Erim. Adam. What do you think about the TikTok? It's closed in Albania. Can we open again? Ah, I didn't know actually. It's closed there. We open TikTok with a VPN. Can we open again or no? What do you say Do to this interview with another person, please? another person? No? Yeah, Okay. yeah. Anyway, thank you very much. Thank you. Thank you. Salute Turkaj. Vazhdojmë, vazhdojmë. Hello, how are you? Where are you from? Where are you from? No fumare, no. No. Where are you from? Where are you from? Ah, shqiptar. Shqiptar je? Po, sorry. Mendon që mund ta hapim përsëri TikTokun? Ah, s'më intereson. Ha? Nuk më intereson. Nuk intereson. Okej. Se nuk marr vesh fare. Nuk Jo, ta hapim apo jo? Sepse është mbyllur TikToku. më intereson se unë i telefon nga ato të vjetrit kam. Ah, po mirë, super. Ja, zotëria ka një telefon nga ato të vjetrit. Mirë bën. Kam as më intereson. Më mirë. Të përshëndes, respekte. Vazhdojmë me një intervistë tjetër. Inshallah kapim një person tjetër për piacere. Shohim tash. Hey, one questions. Where you from? Ciao. Ciao. Come stai? Tutto a posto? Nuk duan. Jeni, një pyetje të vogël. Mendoni që mund ta hapim TikTokun përsëri? Jo, valla, ikësh. Jo, ë? Respekte. Nuk duam pra. Kemi mirë mbrëma, si jeni? Mund t'ju bëj një pyetje të shkurtër? Për TikTokun, mund ta hapim TikTokun apo jo? Jo. Jo, okay. Kemi 2 me 2. 2 pro dhe 2 jo. Good evening. Hello. Where are you from? Holland. Holland. Oh, nice to meet you. Nice to What's meet your you name? too. Sander. Sander. Yeah. What do you think about TikTok? But In, TikTok. in Albania it's closed. Well, in Holland I don't use it, so I You don't use don't it? know. No, You think we're gonna open again TikTok or no? I'm not going to use TikTok now. You are for TikTok or without TikTok? Without Perfect. TikTok. Thank you very much. You're welcome. Ok, kemi 3 jo dhe 2 po. Do marrim një dhe një të fundit, nëse e thotë edhe ai jo, kështu që nuk do hapet TikToku. Vazhdoj. Vazhdoj. Hello, good evening. How are you guys? Shqiptar? Po. Oh, si jeni mirë? Mirë, Gëzohem. faleminderit. Nga jeni origjinë? Me nga Peja. Nga Peja, gëzom. Një, ja pra kemi ca qytetar nga Peja. Ju e dini që në Tiranë, në Shqipëri është e mbyllur TikToku. Mendon që mund ta hapim? Po. Po. Ja, pra një zotëri thot po, edhe një diçka tjetër. Pse mendon që shqiptarët votuan Edi Ramën? Nuk e di, unë kam qenë kundër. Ti je me Albin Kurtin apo me Edi Me Ramën? Albin Kurtin edhe me Berishën. Të përshëndes, bravo. Rroft Sali Berisha, pra. Ja, pra kjo ishte intervista për ne, jemi 3 me 3. 3 pro dhe 3 kundra për TikTokun. Kështu që e vërteta do ta vendosin qytetarët në koment. Më shkruani në koment për hapjen e TikTokut ose të mbyllet. Kemi këtu pash. Unë ju dua shumë pra. Ciao.